Një të pyetje për ty. Morali thot zero, burimi, taktika ishte fantastike. Për mendimin tim, pjesa më e dukshme, më e fortë dhe arma më e mirë e këtij kuvendi të Partisë Demokratike është pikërisht morali. Atëherë, kur flasim për moral, flasim për ndarje nga e shkuara. Ne kemi një politikë 32 vjeçare, e cila i ka vjedhur shqiptarët, i ka grabitur shqiptarët, ka shkatëruar tregun, ka monopolizuar tregun, ka shkatëruar drejtësinë, do të thënë, gjitha këto kanë ndodhur këto 32 vjet. Dhe për një pjesë të këtyre 32 vjetëve është përgjegjëse Partia Demokratike e së shkuarës, ose të ndryshe Partia Demokratike e Sali Berishës. Sepse për mendimin tim modest, do të thënë ne kemi shumë politikanë në Shqipëri, do të thënë që kanë bërë karrierë dhe kanë pasur posta të rëndësishme në qeveritë të ndryshme shqiptare, por pushtet real në Shqipëri kanë pasur vetëm 3 njerëz, ish kryeministrat. Duke qënë burimi i pushtetit, duke qënë dhe me thëmë një farsojmë mbretër edhe në kryet partive të tyre, edhe në kryet qeverit shqiptare, duke qënë njerëzit që kanë bërë shion dhe djelin në Shqipëri, njerëzit që kanë vendosur se kush do bëj karierë politike, kuj do të tindërpritet karierë politike, kush do të bëj para dhe biznes në Shqipëri, kush do të shmanget nga tregu, sepse në Shqipëri dhe me thëmë duhet të jemi shvrar edhe tregu. Dhe kjo përmendimin tim ka tre përgjegjës, të tjerët janë pasoja, këta janë shkaku. Partia Demokratike e Shqipërisë po ndahet nga gjitha kjo. Partia Demokratike e Shqipërisë po mban një qëndrim që sot është në koordinim me popullin shqiptar, me nevojat e popullit shqiptar dhe në koordinim me faktorin ndërkombëtar dhe veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që duan sot një Shqipëri ndryshe. Atëherë zoti Burimi, unë e kam ndjekur me vëmendje, lexova dhe shkrimin e tij, kam ndjekur analizat e tij. Unë kryesisht nuk jam dakord me zotin Burimi. Domethënë me të gjitha analizat që ai bën, unë nuk kam qenë dakord me zotin Burimi, ama e kam ndjekur me ëndje. Pse? Sepse në analizat e zotit Burimi ka një zhvillim logjik, ka një linjë logjike. Nuk e di, në analizat e fundit zotit Burimi, ndoshta edhe në fjalën e tij tani, mua më përplaset Burimi me Gencin. Domethënë, çfarë të them me këtë? Le ta nisim nga pjesa morale e historisë. Zoti Basha ngrin zotin Berisha, sepse duhet i thënë të vërtetat siç janë, nuk duhet të përsërisim këtu domethënë produktet e propagandës dyvjeçare. Sali Berisha nga Partia Demokratike nuk e përjashtoi Lulzim Basha. Lulzim Basha e ngriu përgjithsisht në grupin parlamentar, derisa ai sqaronte pozicionin e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sali Berisha është përjashtuar nga kryesia e Partisë Demokratike, nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nga këshilli kombëtar i Partisë Demokratike. Mua më rezulton që Sali Berisha është përjashtuar me një vendim i cili ka qenë më kolegjali në ndonjë përjashtim në politikën shqiptare.